Bashkia e Tiranës i është përgjigjur kërkesës për informacion Fax News në lidhje me muralet të cilat kanë pushtuar fasadat e pallateve në kryeqytet. Fax News është interesuar në Bashkinë e Tiranës për të mësuar se si bëhet për zgjedhja e artistëve, tematikave të cilat trajtohen, a merret miratimi i banorëve, si dhe nga rrjedhin fondet për realizimin e këtyre muraleve. Në përgjigjen që Bashkia i ka kthyer televizionit Fax News, thuhet se këto murale janë realizuar në kuadër të festivalit Mural Fest, që ka 3 vite që realizohet në kryeqytet, dhe se përpara realizimit komunikojnë me administratorët e pallateve, ku këta të fundit më pas vijojnë me marrjen e pëlqimit të banorëve. Pallatet ku do të realizohen muralet përzgjidhen pas një pune të gjatë studimore e kërkimore për temën nga artistët tanë dhe nga kuratori, në mënyrë që të plotësohen kriteret artistike në raport me vendin dhe pamjen ku do të bëhet piktura. Pasi përzgjidhen pallatet, bashkëpunoj me drejtorin e përgjithshëm të objekteve në bashkëpronësi, duke krijuar komunikim me administratorët e pallateve, nga ku vijohet me marrjen e pëlqimit të shumicës së banorëve të objekteve, ku do të realizohen muralet. Fax News zbriti në teren për të pyetur administratorët e pallateve nëse janë pyetur në lidhje me këto murale, mirë po ata nuk kanë dashur të prononcohen, megjithse jashtë kamerave kanë deklaruar se nuk kanë patur komunikime të tilla me askënd, madje nuk janë drejtuar asnjëherë qytetarëve për të marrë miratimin e tyre në lidhje me këtë temë. Qytetarët nga ana tjetër pohojnë se asnjëherë nuk janë pyetur në lidhje me këto murale, qoftë për realizimin apo dhe për tematikën që ato përmbajnë. Nuk të lagja, apo jo? Pallati ti më shky këtu. Për sa i përket këtij pallati, shohim që është një pikturë e madhe e ndërtuar në fasadën e pallatit. Jeni pyetur në lidhje me këtë pikturë për shembull? Jo, jo, asta ka bërë përshtypje fare. Piktura që kanë bërë faqet të murit këtu. Administratori ka ardhur të pyes për shembull administratorin? Jo, jo, jo. Jo, për të pyetur jo, po për të pëlqyer më pëlqejnë. Shëndetje, jeni pyetur në lidhje me pikturën e cila... Absolutisht, për asnjë. I kanë vërë me dëshirën e tyre. Jemi ankuar në bashki, kemi bërë kërkesa, ke veliaj, ke njësja bashkiake nr. 5 këtu. Nuk është ajo zonja tani, kryetare, nuk e di kush ndodhe, tani absolutisht. Nuk e buri gjithë ajo panorame madhe. I kam bërë... A ka ardhur ndonjë ditë përpara se të bëhej piktura admin? Absolutisht. Asnjëri, edhe kjo zonja këtu banon, kjo është me gura me kulturë, me shkollë, është me shkollë të lartë, unë nuk jam në nivelin e kësaj, po s'na kam pyetur fare. Edi, s'jam dakord me këto piktura kështu, s'është ndonjë gjë ku ça macet, ça majmuna, ça shohim aty nuk. Nuk e di fare. M'sjell një energji diku që negative, sepse nuk kuptoj asgjë gjë me atë, me macet me kokë poshtë. Majmunat që kapin atë macën, se kuptoj fare. Mendon që duhet të pyeten qytetarët në lidhje me tematikën që duhet të kenë këto murale? Normalisht, çdo banor i asaj pjesës pallatit duhet pyetet, sepse bëhet tek muri i atit. Edhe është pronë e atit që do pikturohet ajo piktura. Patjetër. Është varet motivi, varet mesazhi që sa sjell ajo. Nuk është asnjëherë vonë që të bizetosh me komunitetin. Për ndryrje të kaq. Juve ju kam pyetur për shembull në lidhje me gjithë pikturat? Ja, ja, absolutisht. Ka një budallaqe të keqe nëna këto se janë për të dhënë nëpër fasada. Pallatet duhet të jenë të pastra, të bukura, të lyera mirë. Lyera me estetik. Po jo me piktura, siç kanë bërë atë pallatin me shigjeta për turp të Zotit. Të gjitha e rruga andej ka ato. Ku diun se ç'bëjnë tani edhe kanë vënë me slymshyr kanë filluar të bëjnë pallatet me piktura. Por ne galeri artesh nuk kemi. Tjetër, ata futin pas dëshirës. Kjo është e pranueshme. Pa u përqyën në dikush që mere me atë punë, pëse të afishosh gjera të shkruash figurat ndryshme, që e shkrimet ndryshme që shikojmë. Janë pa pranushe për njerëzim. Pavarësisht gjallëris që i japin krye qytetit, tematikat e këtyre muraleve, mbeten disi të parqarta për qytetarët, të cilve ju duhet shpjeguar se me qfar arti bashkia jonë, vendos të shoqërojnë në rrugët e qytetit, ku jetojnë dhe ecin çdo ditë.